Traumat dentare dhe të nofullave janë shumë të shprehurat e këfëmijët, si pas mjekve stomatolog, lëndimet gjatë lojrave aktiviteteve sportive apo aksidentet me biciklet dhe skuter mund të sielin pasoja serioza, disa evidentohen që në momentin e parë. Dito dhe sotme, trauma dentare dhe një kosisht trauma të nofullave janë në, uh, prezente dhe mjaft frekuente. Kemi një dëmtim të me njëherëshëm në momentin që është pësuar incidenti apo trauma, mund të kemi një dëmtim që një fraktur të letë apo një dëmtim të dhëmve në nofëllën e poshme, mund të kemi lëvis të tyre, mund kemi të kemi thyri të pjesës e strukturës kurorës. Por, pas gjithë traume të letë në dukje, mund të fshihet një dëmtim që shfaqet vita më vonë dhe që nuk kufizohet vetëm në aspektin estetik. Këto dëmtime nuk janë vetëm në planin estetik, absolut. Këto dëmtime me kalimin e kohës, pra në ato që unë shpesh e them në terma afatgjat, mund të pasqyrohen me dëmtime funksionale të sistemit dhëmbor dhe të noflave. Pa diskutim që mund të shëgjëron pasaj me komplikacione në aspektin të folurit të pacientit, mund të shëgjëron me komplikacione të aspektin të ushyërit të pacientit. Mje këtë thonë se janë një të pak të rastet, kur të rriturit mësojnë se kanë probleme dentare, si pasoj e një traume të pavlerësuar në fëmiri, da ja ta këshilojnë që gjdo traume të këfëmijët të marrë vëmëndjene duhur. Momentin e par kalohet emergjenca e traumës dhe në një frekuencë qdo i muaj bëjnë kontrole tek dentistit dheri në momentin kur themi që ky fmi është jashtë qdo reziku. Kapja në kohet qdo dëmtimi si pas ekspertve do të qojnë në parandalimin e problemeve që ndonjëherë kërkojnë edhe ndërhyurje kirurgikale për t'i korigjuar.